going to read from lines 2. Do të lexoj nga rreshtet 2 deri në 7 në gjuhën shqipe. Ju thoni, nuk e mbaj mend saktësisht sa kohë qëndrova. Nëse ishte 2 apo 3 ditë, nuk e di, por ishte një periudhë shumë e shkurtër kohore, pas së cilës, sipas urdhrave të lëshuar nga komandanti operacional i asaj kohe, Recep Selimit, unë kërkova me detyrën për të shkuar në zonën operacionale të Drenicës për të dhënë këshillat e mia për zhvillimin e zonës operative të Drenicës. Is that accurate, witness? A është saktë kjo, dëshmitar? Po, dy saktë, edhe Sokol Bashota dhe Recep Selimin dytë kanë qenë drejtorinë operative. Kështu që mund kujtohet se edhe prej ditën kohë të parën kur kam dalë për të vizituar Drenicë ka qenë nga Sokol Bashota, pastaj nga Recep Selimi. A e bani mend se sa herë kanë shkuar atje? S'm kujtohet saktë, por më duket një 2-3 herë po. So let's take the first time. Atëherë të flasim pak për herën e parë. A e bani mend më parafërsi se kur ka ndodhur kjo dhe pse keni vajtur atje? Edhe për herën e parë nuk kemi shkuar për të vizituar ato pozicione. Dhe më duket që atëherë herën e parë ka qenë kur kemi vendosur mitraljozin 12.7. A është vendosur në pozicion të mirë apo jo? Më duket, sa më kujtohet. Who did you go there with? Atëherë, me kë keni vajtur atje? Në atë kohë njëherë që më kujtohet, kemi vajtur bashkë me Recep Selimin. Anyone else? Ndokën tjetër? Ka qenë edhe komandanti i njësisë lokale të Laposhnikut. Foni për herën e parë, pasar edhe një herë ka qenë edhe Fatmir Lima. Po e lëmë e kaqë leximin. A ju ndimon kjo pjesë që Fatmir Lima i ka qenë aty në rastin kur është vendosur arma së bashku me Recep Selimin? Po, mune që edhe thashe, dhe kur ka qenë, për nuk kujtu ka e saktë cilën për ku ka qenë, po që ashtu ka qenë njëjtë, si kur që ka ndonë deklaratën në majashme. Pikrish që ashtu ka ndonë. Po në anën tjetër, kush ka qenë? Cili komandant, ose cili një sitë? Rrugës, të grykës Laposhikut, do nuk fëllim rrugës, onë në majët në drejtim për shkohet në drejtim të Prishtinës, nga Malisheva. Në anën e majtë ka qenë një siti plumbi që dhe ka u hequr në atë kohë Ferhat Shala.